Urimet për fitoren e Partisë Socialiste në zgjedhjet parlamentare të 11 majit kanë ardhur nga Kancelarit Kryesore Europiane dhe më gjërë, duke vlerësuar kryeministrin Edi Rama për rezultatin e shprehur dhe për gatishmërinë për thedhimin e bashkëpunimit. Ursula von der Leyen, tek mesazhi i saj urimit drejtuar Edi Ramës për fitoren e thellë në zgjedhjet e 11 majit, e vuri theksin tek rruga europiane e Shqipërisë. I dashur Edi Rama, urime për fitoren elektorale. Në drejtimin tënd, Shqipëria ka bërë përparim të madh drejt bashkimit ton. Le të vazhdojmë të punojmë ngushtë së bashku për reformat në Bashkimin Evropian. Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar, Keir Starmer, në një mesazh të shpërndar pas zgjedhjeve, cilësoi rezultatin si një fitore historike dhe theksoi vullnetin për vazhdimin e bashkëpunimit mes dy vendeve. Urime Edi Rama për fitoren tuaj historike në zgjedhje, pres me padurim të vazhdojmë bashkëpunimin për të sjellë rezultate për njerëzit e zakonshëm në të dy vendet tona. Urime veçantë erdhin dhe nga kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, i cili përveç përgëzimit për rezultatin nënvizoi pritshmëritë për takimin e radhës me kryeministrin shqiptar këtë të premte në Tiranë në kuadër të samitit të 6 të Komunitetit Politik Evropian. Urime kryeministri Edi Rama për fitoren e tij bindse në zgjedhjet parlamentare të Shqipërisë. I dashur Edi, mezi pres ju shok këtë të premte në Tiranë në atë që mund të jetë një samit historik. Pedro Sánchez, kryeministri i Spanjës, e konsideroi rezultatin e zgjedhjeve një mesazh të qartë të qytetarëve shqiptar në mbështetje të integrimit evropian. Urime Edi Rama për fitoren bindse të Partisë Socialiste në zgjedhjet shqiptare. Shqiptarët mbështesin në masë ndërmuese përpjekjen për ta çuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Mesazhe urimi për Ramën kanë bërritur më herët edhe nga kryeministria italiane Giorgia Meloni, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe kryeministri kroat Andrej Plenković, të cilët përgëzuan rezultatin dhe shprehën vullnetin për të vazhduar bashkëpunimin dy palësh dhe rajonal.